Shikuesit nderuar, mirëmbrëma. Prej organizatave të huaja, Kosova ka përfitu shumë pas lufte. E në këto momente është urgjente për ne edhe me shumë rëndësi me ditë se ku ka me qenë Kosova në rangun e vendeve që e marrin vaksinën kundër Covidit. A është prej të funditave, të mesmeve, atë parave. Duke marrë parasysh që këtë koordinim të marrjes së vaksinës kundër Covidit është duke e koordinu edhe Organizata e Kombeve të Bashkuara, OKB-ja, ne e kemi ftuar njeriun që i koordinon krejt agjencionet e Kombeve të Bashkuara në Kosovë, Ulrika Richardsonin, me këshyr kur ka me ardhur vendi Kosovës me i marrë këto vaksina, duke marrë parasysh që krejt vendet e botës janë të garu që mos me qenë të mëramat, vetëm pse nuk janë vendet pasuna. Richardsoni e koordinon edhe Organizatën Botërore të Shëndetësisë, WHO-n, edhe UNICEF-in, edhe UNDP-n e shumë tjera, dhe kemi me këqyr çka po na thot se kur i vjen rendi Kosovës për këtë vaksinë. Këtë intervistë transmetojmë pas debatit që e kemi zhvillu për RTK-në. Radio Televizioni i Kosovës është tema për cilën kuvendi do të duhej me debatu së shpejti, sepse është fut në rendite për diskutim. Më saktësisht planifikohet me u debatu shkarkimi i bordit. A me shkarku apo jo bordin i cili ka leju mos me u pagu paret e trustit, që ka leju punësim me ramjet lirë, edhe pse për çdo ditë dëgjojmë ankesa për buxhet vogël të RTK-së. A duhet apo jo me u shkarku bordi i cili e ka zgjedh menaxhmentin e tanishëm të transmetuesit publik të Kosovës? Për këtë arsye, me diskutu këtë temë në studio kam ftu Fadil Hoxhën nga Sindikata e Pavarur e RTK-së dhe JetonMehmetin, hulumtuesi GAP-it, përndryshe bashkautor i disa raporteve lidhur me situatën në RTK. I kam ftu në debat edhe bordin edhe menaxhmentin e RTK-së, por s'kishin qasje në rjetë. Si dhe qoftë, ta përcjellim debatin që e zhvilluam për RTK. Fadil, Sindikata e RTK-së e ka padit bordin. Nuk na bjen shumë vakime shumë shpesh që një sindikat i bën gjanat e tilla. Apo na tregon çfarë është puna dhe pse u deshti me shku puna deri në gjyq, as jeni një shtëpi, s'mushit mu marrë vesh aty, a? Jeta të përgëzoj për debatin, për organizimin e këtij debati, për shkak se mendoj që ka një kohë gjatë që publikut i ka mungu një debat ku flitet për transmetuesin publik. Unë mendoj se ashtu është kriju një përshtypje sikur na media domthon hezitoi me fol për njëri tjetrin, mirë po kur është pyetje transmetuesi publik, duhet me fol për shkak se bëhet fjalë për një institucion i cili financohet prej publikut, domethënë dikon rreth 12 milion euro, i merr prej publikut, kështu që publiku duhet me ditë çka po ndodh në atë institucion. Çka po ndodh? E keni pa ditë bordin. Çka po ndodh? Para se me fol për padin, është mirë me fol pak për bordin e RTK-së. Kuvendi i Kosovës, si themeluesi transmetuesit publik, ka bën një listë RTK-së ku në kuadër të atij ligji është edhe bordi i RTK-së, si organ mbikëqyrës, drejtues, i përbëm prej 11 anëtarëve. Ky organ për me garantu lidhshmëri, për me garantu që RTK duhet ta përmbush misionin e saj, e ato janë domethënë panshmëria, objektiviteti, besa dhe promovimi i lidhshmërisë, i kushton buxhetit RTK-së dikun parafërsisht 150.000 euro në vit. Veç bordi, jetu thonë? Vetëm bordi, edhe atë për një takim parafërsisht ose mesatarisht në muaj që e realizon. Mirë, a pi bjen 11 anëtar parafërsisht rroga mujore? Po i parafërsisht diku rreth 1.000 euro. Rroga për një takim? Po, çka është edhe interesant me theksu për publikun, unë nuk dija ka dhe bordet të tjera, po për bordin e RTK-së e di se këta vendosin vetë për pagat e tyre.
për shkak se ligji, nuk e ka rregulluar këtë çështje. Qysh vetë Vetë vendosin, sot dojnë as vendos kuvendi sa jo, kanë vendos për shkak se në ligj nuk parashihet, paga për bordin RTK-së. Kështu që nëse i merr i krahason. Pas kanë krahasim që qysh vendosin vetë. Po nëse e krahason ndër vite që i kanë pas, atëherë e sheh që shpenzimet për bordin dikon janë 7-8 fishu. Unë sa e di, ata kanë qenë me mëditje. Po. Po kështu janë, po dikun parafërsisht para 7-8 viteve, kanë qenë me mëditje. Sa ka qenë se kështu funksionojnë gjitha bordit. Po mëditje dikun 50 euro nëse nuk ka bëjnë. Për një mbledhje në muj, potencialisht, atëherë 50 euro muj ka ra. Tash 1.000 euro muj, mirë, i kena ndrejtë standardet. Edhe këta kanë vendosë, kanë thonë, hajde, pe bojmë me paga. Po veç Fadel mos po punojnë ma shumë se atëherë. Tash apo punojnë, tash flasëm po. Kështu që tash ky bord, edhe ky menaxhment, ju e tha se i keni ftua, po, për me ardhë edhe nuk kanë ardhë. Pse i ki pa ditë? Kanë arsye pse mos me ardhë, për shkak se edhe na ti shumë konë pozitiv, s'ki shumë ardhë. Se s'ki shumë pas ftyrë me ardhë. Se pe them ta. Këta para se me ardhë këtu është dash me i qelë studio në RTK. Me folë për vetën e tyre. Me i thirë krejt paltë. Kush e krejt paltë? Me ngu publiku. Po gjitha paltë, për shembull me thirë edhe sindikatën, me thirë edhe kuvendin, po edhe vetë me dalë aty. Edhe me i ballafaqu argumentet, me këshyrë ku jemi tek jemi. Nuk guzojmë na me folë për dynjaj, mos me folë për veti. Duhet me ditë publiku. Unë nuk di institucion më të mbyllën se sa RTK-ja në aspektin të mëdhone. Mirë, apo shkojmë të pyetja pse i ki pa ditë. E tash po vim aty. Tash në kuadër të ligjit, aty thuhet se ky bord përmes zgjedh drejtorin gjeneral, domethënë kuvendi përmes ligjit e ka kërku një shumicë absolute, domethënë jo një shumicë thjesht, domethënë i ka kërku 2/3. Në thonë, duni mu marrë vesh 2/3 e bordit për me zgjedh drejtorin gjeneral. Dëmë thonë, një konsensus bëhe gjime 1% të madhe. E tash, kjo është një matematikë thjesht. Bordi i ka 19. 2/3 e 19, që këta e dinë në fëmijë në shkollë fillore, tel 7.3. Edhe këtu tash mund me pas dilema, a duhet 7-8. Po. Për shembull rasti KQZ-s. KQZ i ka 19 antarë. Mirë, sa prej antarëve të bordit, veç për kujtoni, e ka zgjedhë këtë drejtar? Sa prej antarëve? KQZ-ja thot 8. Po, që pelojmë 7.3-7. Po jo 6. Këta i kanë zgjedhë me 6. Drejtorin tani shumë gjeneral e kanë zgjedhë me 6. Drejtori general është zgjedhë me 6. Thash, shkelja është e matshme, është e argumentueshme, nuk ka, besë s'ka nevoja për interpretim. Edhe çka kem bona? Kem shku edhe kem alarmu, kem provu mrena, kemi thonë, mos nëse jemi keq, nuk guxojmë kështu, na paguemi me promovu lishmëri, na po bojmë shkeljet ligjit. A i keni monitoru, si sindikata keni drejt mas pari me monitoru për zgjedhjen e drejtorit? Po realisht, kur dënë me pas transparencë i qelë dyrt, po në këtë rast, dhe më thonë, kanë qenë të mbyllën, nuk kanë lënë atje me monitoru. A keni dashë? Po është vendimi publik, atje ku thuhet, dhe më thonë, 6 vetë kanë votu pro drejtorit general, na kemi publiku dhe vendimin. Edhe, kur e kem pa që i mrena, nuk po shkon, kur gjë, ju kem drejtu themelusit, kem shku në kuvend, i kem thirë deputet e komisionit për media, kryetar ka qenë Nait Hasani, dhe kem thonë, ndalën e këtë gabim për shkak se nëse ti në kryet institucionit e ki një person të paligjshëm, atëherë që ka muj me prit më shumë. E kem taku Nait Hasani, ka qenë atër kryetar komisioni. Kategorik, nuk ka thonë që kuvendin nuk e drejton. Deri sa është dosh me thonë, po na do t'i drejtojmë gjykatës, pra. A bënë me të pyqë arsutimin pëse nuk e trajton kuvendi? Nuk duhet, sa është që është i kuvendit, duhet kuvendi, më i thamë, syra ligjore e kuvendit, let ta trajton, edhe pse po shihet, dhe më thonë, ka këtu shumë dije, po shihet që është shkeli. Mirë, dështon që edhe aje pengon, mirë po tash na i thojmë na, atëherë do të shkojmë gjykatë. Edhe a di çka thot? Naiti? Thot, po, thot, shkonin gjykatë, me thonë po pajtona, dhej ta trajton gjykata, thot, kjo e kryen mandatin. Edhe mu do pak një, ka gjë si shaka, jadi nuk e marra që i dollë, po na i ti kështë pas drejt. Kjo i ka bo 20 muj, gjykata atje, po flenë. Qa kem bona? Marrëm, thirëm avokatin, e angazhojmë, edhe avokati e bën padin, edhe atje kërkon, thot,
duhet mas e përkashme për shkak se kemi të bëjmë me një institucion i cili ka rreth 15 milion euro buxhet, i ka 1000 punëtor, ka ndikim të madh në informim të publiku, domethënë kemi të bëjmë me një përgjegjësi shumë të madhe, kështu që trajton me urgjencë. Jashtëzakonisht i rëndësishëm. Jashtëzakonisht i rëndësishëm. Edhe gjykata na fat rekord, ne kthen atje brenda një dita, dy, thotë, jo, s'duhet mas e përkashme. Edhe çka më bëu tash? Shkon langa atje, 20 muaj nuk ka kurrë. Ky nimet don me kry mandatin. Edhe na kem shku prapë te kuvendi, atje në komision kemi thonë. Në ndërkohë ka zgjedhje, ndrohet kuvendi apo tash? Na kem kërkuar tash prej komisionit prapë. Ama komisioni i ri është tash. Po, ajo vërtet ndodhin zgjedhjet, vinë anëtarë të rinë komision atje, kryetari tash është Lushtaku, mërgim. I adresohemi me shkresë. Spari kryetarës së kuvendit, jo së Osmanit, edhe komisionit me listim të fakteve. Merrne trajtone. Kryetarja e kuvendit, në thonë duhet me pranu edhe me falenderu, e merë seriozisht edhe ajo drejtorit komisionit. Thot, ju lus me trajtu kërkesën e sindikatës. Qa bon komisioni? Komisioni e trajton. Është majt dëgjimi publik, kemi shku na, kemi vëzhgu atje, edhe aty kanë qenë dikon 11 anëtar. Kanë ardhur dhe bordi. Besoni është duhet edhe me thonë, jo komplet, kanë ardhur me thonë kryetari dhe disa tjerë. Nuk kanë pasur mundësi një argument me thonë për me mbrojt. S'pa kur pritsha diçka me thonë. A falën diçka, as falën? Në këtë temë, jo, po e ka qu thëke sindikata më gjyqin, na be presëm gjyqin. O zotni, mbroje, a është e ligjme, së është falë diçka thuj, është e ligjme. Dhe më thonë, po s'ki qka me thonë, qka kështë thonë tim me u kompozitënve? Nuk i qka thu, se thash shihet për aeroplanit që është e palishme. Mirë, tash është një iniciative re, mocioni ri, edhe atje prap pengohet nga komisioni, dhe më thonë, 5 antarë për 11-ve, qojnë dorën, për me trajtu ata, së tojnë dapë që tu pe vendosëm. Po hajde ti trajtojmë i zyrës ligjore. Edhe aty, rreshtohen 6 atje, zvotojnë veç për me pengu, mos me u trajtu. është skandaloze, pse më merr në trajtane nëse e keni mirë, është mirë edhe okej. Po jënë ka e din që jo keq. Se ka votu? Kallëzon cilat parti e kanë votu trajtimin, cilat se kanë votu? LDK vetëvendosje kanë qenë pro trajtimit, domethënë 3 vota të vetëvendosjes, 2 vota të LDK-së. PDK, Kryetari, Aleanca, AKR, lista sërbe, kanë qenë, domethënë, jo s'duhet me trajtu. Veç s'duhet, domethënë, po s'pakut kishin votu kundër, po ata abstenojnë veç me pengu korumin. A i ka kuptan? Domethënë është, s'di që shpjegohet kjo. Të është thënë edhe kjo. Tash, këtu vjen skandali i radhës. Domethënë këta, si me thonë, kriju një fan imuniteti, thonë që nga përgjësis që japon. Si tash, hajde të folim për këtë që tash. Tash, menaxhmenti, bordi e panë, domethënë që këtu përgjësis s'ka, hajde vazhdojna. Çka po bojmë? Hajde për zgjedhim menaxhmentin. Se pështum. Aty, në kontratë kolektive thuhet që sindikatat duhet me vëshku procesin e menaxhmentit. Na qojnë emailin, testin me shkrem, shkojmë na. Unë i marrë i shok, krejt qaja struktur, cilë kanë përgjithësi për gjendrat e kërë, po i shok, zavend drejtor, bile e bojnë një postim, thash, s'ka kur gjopi kësaj pune, po. Thash, krejt ishin njëjtit. E pse pi fajson ata, e tash, se s'kanë kukuru tjetë? Mujnë edhe me folë. E tash, që ka qenë skandaloze, atë krejt, du me thonë, këta kandidat, asë një kandidat i gru, konkurente. Me siguri so hera partë. E tash, so hera partë. Asë një kandidat i gru, po tash kur thesh në bord. Bordi tash i ka 9 antarë, se 2 pritet me uzell. Se kuro hera fundi që ka qenë a i gru drejtor? Ka pas, në bord ka pas. Në bord po tash në bord, prej 9 kandidatve, janë 8 shqiptarë. 8 burra i ki. 8 burra. 8 burra. Tash edhe menaxhmenti, krejt në burrnim ka kalu. Edhe bilon kritikova, thash, kjo është marrë, bre, thash, asë një gru, mos me apliku, s'paku. Edhe nuk më thirën me goj, apo sherrin, po. Kur e kanë bajnë intervistën me goj, e këshin kry, nuk më kanë thirët. Po ta bojnë shkelje të kontratës kolektive. Edhe dalë thëmë, qka o shkelje? Kini shkel, për shkak se sindikata nuk është thirë në
intervistën, domethënë kur realizuar intervista me gojë, ndërsa na kanë thirrë me shkrim. Atëherë reagojmë publikisht, marrëm, përgatisëm, dosjen e çojmë në inspektorat punës. Edhe unë konsideroj që ky proces është i paligjshëm për shkak se nuk e ke profil atje nene në kontratë kolektive ku thotë sindikata më ndërkohë. Inspektorati në ndërkohë Inspektorat tash skandali pembulon skandalin, tash është dash me çu flasëm më vonë edhe për këtë temë, domethënë një diçka tjetër edhe e pyeta, shkruan rasti tash keni rridikun edhe me këtë temën e parë, edhe. Ma tha që tek para një jave inspektorët domethënë e ka marrë landën për shkak se ka qenë me Covid. Asha po keni shumë punë çka po ndodh tash që s'po i trajtoni këto. Jo e tha dikun 600 raste, nuk kemi shumë, tha po nikos i kanë trajtuar vetëm këto rastet ndërtimore për shkak pandemisë. Kështu që në qatë menagement shkojnë tash prapë tash zgjedhin personat cilët janë përgjegjës për gjendjen cilën është RTK-ja. A bën tash ti me të kthyte situata e tanishme. Tash jemi para një mocioni të ri që jo ngrit. E po tash për me ardha aty po duhet. Çka e ka rolin ç'ky mocion? E po tash për me ardha aty unë tash po t'i shpjegoj këtu. Edhe aty u më shkupa, edhe tham, ky bord nuk meriton me vazhdu. Jo përmendet edhe trustin. Na dalëm me zbulojmë, dikon nëse zgabojnë në tetor, shkojnë trust atje me një ekip të kryesisë, a bën si vetëm do fjalë që s'është që ka e paguajnë tash, jo, s'është e mundur se parët po na i marrin rrogë. Po thash po shkoj atje, kur shkojmë atje, jo tha prej prillit. Qysh marrë? Je tu thon 1000 punëtor sa i ka RTK-ja. Nuk po ke gjetë që nuk ja kanë paguar trustin. Na i kallzoi, i kanë deklaruar dikon afër 6 muaj, domethënë 5 muaj gjysmë. Edhe vim, reagojmë, kjo është skandal. Për shkak se ti na i ke marrë parët prej pagave, edhe na ke thonë, po e paguajmë trustin. Tani këto është bën një dëm, për shkak se ato pare, trusti investon në aksione ndërkombëtare me interes bajgit në altë, edhe na jem privu për një 6 muaj prej drejtës përfitimit, na jem dëmtuar financiarisht. Edhe më e keqja s'kan kallzu. S'po ku thërr na thuj. Mirë, a e si dole menaxhmenti lidhur me këtë? Pse thanë që se kanë pagu? Pse se kanë pagu? Jo pare si kem pas, jo buxheti na ka shkurtuar jo kështu, o zotni buxheti nëse penzoj më shkurtuti, mundesh me vrejt ikun katetori, po s'mundesh në prill me vrejt. Kjo është e para. E dyta, ti po lun me paret punëtorëve. Ti ke qenë i autorizuar ato pare me i qunë në trust, jo me i marr, e me i kesh përdorur. Dhe si rezultati i iniciativës, a filloi mu pagu trusti? Edhe, a u pagu? Po, edhe kanë reagu shpejt. Mirë. Kanë pagu komplet. Pagu, do të thonë kjo është e vërtet, mirë po domi është bo, thash, na jem të kjo pagesë u bën nëntor, tetor, si vjet? Është bo nëse zgaboj, fund tetorin, fillim nëntori, nuk e di, po është kry, mirë po domi ka met. A mundesh me ardh edhe tori? Lutem. Po, tash jem, do të thonë, të ardhur aty. Kështu që është bo domi. Domi tjetër ka qenë, aty e kemi na me kontratë kolektive, në rastet vdekjeve, ndajmë ndihmë solidare për punëtorët. Ajo është tradit prej 2007-2008, kur ka i kontrata kolektive në fuqi. Para me ndënje dhe ato e këshin bo për në mënyrë selektive, ishin pas mbledh 40 raste. Do raste atje nuk e di qysh, për shembull ai ka pas një vdekje, si me thonë para 1 muaje, atje te para 1 vjet e gjys 2, nuk ja ka pagu, këtij ja ka pagu. Reagojmë edhe për ta, shkojnë i qesin për 40 mësën e. Krejtë, më thonë. I paguajnë, pasi na e ngrisin, do të thonë bile tham që kemi çuar avokati i popullit, për shkak se është diskriminim. Edhe ajo do të thonë një shkelje, një parregullsi. E keni ngrit zonën. Edhe këto krejt thash janë argumente që i thash unë. Dhe në fund? Edhe një argument nuk e thash. Tani zgjidhet zavend drejtor gjeneral, një person që ka qenë 2 mandate drejtor gjeneral, edhe i cili kur përfundojnë zgjedhje del publikisht thotë i para më 200 sa mijë votues atje, thot, i qumë prorëse, do të thonë i fyn, votues të Kosovës, një drejtori mediave online. Kjo ka qenë skandaloze, kem dalë kem reagu, kem thonë përgjësi. Këta një me përgjësi, morën, shkon e bon zavend drejtori general. Do të thonë e ngritën pozit. Po mrim që tash. E tash po vim aty në teme. E tash u mush kupa, edhe tham, duhet me i listu këto krejt, i morëm i listum, ju drejtum kryetarës kuvendit, publikisht kuvendit, tham, ky bord duhet me shku në shtëpi, për shkak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
edhe ata sa më shpejt. Edhe tash po presim, është thirrë një mosion të premten, unë i ftoj gjitha partitë politike në kuvend, nëse ja dojnë të mirën transmetuesit publik, me përkrah, për shkak se ai që zgjedh, ai ka dhe drejt me të shkarku. Mirë, antarët e bordit tani më kishin thonë, na s'kena qenë atëherë, kur o zgjedh drejtori gjeneral si kena zgjedh na. Shumica nuk kanë qenë aty. Qa i thuti atë? Edhe për tu ka përgjigje, për shkak se kur diskuton të komisioni, na ja bëjmë një ftesë publike antarëve të bordit. Dilni distancënu prej atij vendimi. Nëse s'do një bashkë mënyrë të vrajsh në u distancu, dilni edhe ju përkrani dhe në sindikatës unë, edhe na po dojna me sqaru. Ata kanë heshtë. Edhe meshnet e bajshin. Po që të tjera si përmena. Trusti krejt të tjerat. Edhe këta janë fajtorë. Je të thonë që trusti ka ndodhë në kohën e këtij menaxhmentit. Po tash një pjesë po, një muj, 2, 3. Për zgjedhja e menaxhmentit 3. Edhe ata janë përfshi, domethënë, në përzgjedhjet e menaxhmentit. Kështu që unë mendoj që ky bord duhet me shku edhe llogaridhënia me janë nisë RTK. Mirë, jeton, mo të jeni të e përcjell prej 2011-ës RTK-n, i keni prodhu 2 raporte, nuk ka shumë organizata jo qeveritare që e përcjellin RTK-n, ju vazhdimisht e keni përcjell, keni shku në krejt dëgjimet publike që janë majtë për RTK-n, keni provu me ligj, me ndrim të ligjit me zgjidh problemet e RTK-s? A ka funksionu? A është problem ligji, a qka janë problem njerëzit, a qka është problemi? Në fakt, kjo ka qenë edhe qëllimi jonë që kur ta bëjmë ligjin, ta bëjmë ashtu siç duhet, dhe po flas për vitin 2011, kur patëm fillu diskutimet publike që të bëhet ligji i ri për televizion, për transmetuesin publik, dhe ne atëherë konsideronim se mënyra se si do të vendoset financimi i këtij mediumi në një masë të madhe do të shtronat rrugën e suksesit të këtij mediumi. Dhe për këtë arsye, duke u bazuar edhe në këshillat që Këshilli i Evropës u jep shteteve anëtare për financimin e transmetuesve publik në ato shtete, u thotë që mekanizmi të cilin duhet ta gjeni duhet të jetë i atill, i cili krijon ose siguron pavarësinë editoriale, krijon autonomi institucionale dhe siguron qëndrim të financim të qëndrueshëm, mbas të cilit edhe mediumi publik do të bëjnë edhe projeksionet e tilla. Dhe në këtë aspekt ata shifshin edhe ne rekomandojmë që parapagimi të jetë mënyra kryesore e financimit të mediumit publik, duke u nisur edhe në përvojën që kishim nga viti 2003 deri në 2009, ku kishte një qëndrueshmëri financiare të mirë dhe kjo i mundsonte mediumit publik që të bënte projeksionet e tilla. Për fat e keq, atëherë në vitin 2012 u vendos ligji i cili është edhe sot në fuqi, i cili parashete një ndrrim komplet të mënyrës së financimit, pra nga qytetari, nga publiku, në dorën e shtetit, gjithsesi në dorën e kuvendit, dhe prej atëherë mediumi publik mund të them se nuk ka pas asnjëherë qëndrueshmëri të mirë financiare. A e komunikë gabim që çaj ligje pa doni fara fati deri kur duhet me vlej çaja metodë dhe duhet mundru? Pikërisht, dhe këtu vjen në shprehje edhe kompetenca e bordit që u fol deri më tani, edhe pse po flasim për njerëz të tjerë të bordit të asaj periudhe, ligji specifikonte që brenda një viti duhet bordi t'i rekomandoj kuvendit dhe bashkë me kuvendit ta gjejnë mënyrën më të mirë të parapagimit. Deri në 2013 është dashur me gjetë mënyrë tjetër. Mënyra. Gjithsesi, kjo mënyrë e financimit me 0.7% nga buxheti i shtetit nuk guxon të kalon më shumë se 3 vite. Dhe tani jemi 8 vite pas, është po e njëjta metodë në bazë të cilës financohet transmetuesi publik. Me qenë real, pri momenti që i keni shkruar ju ç't metodë parën ku jeni të vetmi që keni dhënë 4 variante për me zgjedh, ja keni bu gati një raporti shumë të mirë në bordi që mundet me pas, pe qatë heshi, deri sot, sa ka ndrim të besimit që e ka qytetari në RTK-n, edhe apo beson ti sot që me e lu qytetari nëse ndodh që kjo që po e rekomandon GAP-i, me shku me parapagim, sa njerëz menoni, e di që është pyetje hipotetike, po sa menoni që njerëz e kishin pagu RTK-n ose parapagimin bazum prej besimit që e ka në popull? Në fakt, metodat që ne i propozuam ishin për vitin 2011 dhe prej atëherë ka ndryshuar shumë.
Dhe sot nuk mund të themi këto janë metodat më adekuate, sepse, siç e përmendët edhe ju, qytetari ka luhatshmëri sa i përket besimit mbi raportimin e drejtë të mediumit publik, mbi transparencë se si ku shpenzohen paratë e qytetarit, dhe them këtë duke u bazuar në disa raporte ndërkombëtare, duke u nisur ta zëm nga raporti i Komisionit Evropian, i cili pothuajse çdo vit e përmend që mënyra e financimit aktuale po e cenon pavarësinë editoriale të transmetuesit publik. Dhe kjo pra nuk është mënyra adekuate dhe kësaj po del jashtë kontrollit dhe po shkëputet ajo lidhja me qytetarin. Pastaj, hiç më larg se vitin e kaluar kishim një raport të Bashkimit Evropian mbi zgjedhjet të cilat u mbajtën në Kosovë, pra emisioni i cili i mbikëqyri zgjedhjet, i cili po ashtu konstatoi që për fat të keq mediumi publik, sidomos në aspektin në websajtin e tyre dhe faqja e tyre në Facebook, ka qenë e njëanshme sa i përket raportimit gjatë fushatës zgjedhore. Kemi edhe raportin e Irexit, i cili pothuajse çdo vit dhe i cili përpilohet nga një panel i ekspertave të mediave në vendin tonë, i cili konstaton pothuajse të njëjtën gjë, që aspekti editorial është në pikpyetje, pavarësia editoriale, dhe kjo natyrisht që gradualisht çon edhe te largimi dhe humbja e besimit të qytetarit ndaj transmetuesit publik. Dhe kësaj, edhe pse qytetarët, të mos e harrojmë, janë po ata të cilët janë duke e paguar, përveç se me një mënyrë tjetër, përderisa llogaridhënia ndaj tyre është me të vërtetë është e mangët. Ne kemi marrë pjesë në shumë dëgjime dhe iniciativat e tjera të marrura nga kuvendi për të ndryshuar këtë ligj. Në fakt, në Kuvendin e Kosovës tani e keni një projekt ligj i cili është miratuar në vitin 2018. Forma e mënyra e financimit aty që është përmend, ne kemi kundërshtuar, për shkak se aty propozohet një formë shumë interesante që parapagimi të jetë 2.5 euro nga qytetari dhe televizionit publik të ndahet 0.4% e buxhetit të Kosovës edhe si shtesë. Dhe kjo do të ishte një tatim i dy fisht nga ana e televizionit publik, njësisht e kuvendit për qytetarin. Ne kemi kundërshtuar këtë formë dhe asgjë nuk ka lëvizur që nga atëherë. Fadil, ti lufton për drejtat të punëtorëve në RTK, po shumë njerëz mendojnë që kjo është organizat e stërpunësume. Madje gjatë shtatorit pandemi janë punësu 15 punëtorë të ri e veç janë shumë punëtorë. Çka i thunë njerëzit që thonë, po si shëdasht, gjithashtu me luftu, me pas balansu me luftën tonë, jo veç për drejtat e punëtorëve, po me u zvoglu me punëtorë, sepse veç radio, kur e këqyr, radio i ka 200 punëtorë, e radio Dugagjini për shembull, unë e di që mahet me 0 ma pak, ose shumë ma pak, jo 20, po edhe ma pak se 20. E po ashtu është aqe e ndëgjushme. Tash, qyshe arsyton që të mbushje me punëtor, qyshe arsyton edhe a ke folë edhe kundër saj? Jetë po, kemi folë, edhe realisht ky konkurs i fundit kur është shpallë, nëse po tha me din dikush e din për shkak të reagimit Sindikatës. Kemi reagu publikisht për shkak se janë të deklaruara, domethënë RTK financiarisht është zhytur në borxhe të thella, dikon rreth 5 milion euro, domethënë ka pas borxhe. E derisa ti për shkak të keq menaxhimit kjo ka ndodhur, je në atë situatë, atëherë çysh shpjegohet ti me rrej stafin. Edhe çfarë përgjigje, a keni marrë ndonjë shpjegim? Nuk ka shpjegim, ta kanë vazhduar, kanë proceduar. Po çka është këtu dijen sa janë punësu, po këto është problemi që edhe mbi vepër, çdo ditë domethënë vi punëtor të ri. Edhe aty me procedura aty për aty, domethënë ti veç i sheh dhe nuk e din. Kështu që na kemi reaguar. Gjatë aty përmend Radio Kosovën, bile na si sindikat kemi dhënë ide. Jemi një shtëpi. Domethënë që atje në Radio Kosovë, nëse veç domethënë ka tepër, ata duhet domethënë të orientohen ka televizionin, domethënë janë të punësojnë punëtor, WhatsApp të radios, ta përgatisim edhe ta ashtim në funksion kuat televizionit. A ka një që zvinë në punë si në disa ndërmarrje tjera publike? Edhe nëse ka, thash fajtor është menaxhmenti, për shkak se e lejon këtë, nuk duhet me leju. Edhe nëse punëtori nuk punon prapë shfajtor menaxhmenti, për shkak se duhet me i dhon punë. E prori me i dhon punë edhe me lyp përgjegjësi. Çka nëse s'ka punë për të tonë?
Fadil? Po punë ka, unë mendoj që ka punë gjithë, ka punë gjithë. Edhe në një element duhet me thanë, për dallim dhe më thonë prej mediumeve tjera, ne kemi edhe kanalin RTK-2, dhe më thonë për Komitetin Sërb, kështu që në kuadrë këti 800 punëtorve, dhe më thonë një pjesë, dikon afër 100 kemi në RTK-2, kemi në radio thash rreth 200 punëtor, kështu që nuk është edhe se janë qatë shumë. RTK-ja, mirë po nuk duhet me e vazhdu. Edhe duhet thash me pas një planifikim, për shkak se çdo vjet parafërsisht neve na pensionohen parafërsisht domethënë 10 punëtor. Kështu që numri i punëtorëve mundet me u zvogëlu domethënë edhe përmes pensionimit. Po 10 pensionon, këta shkojnë t'i marrin 20. Ne kemi pas shumë punë në këto debate që kemi bërë nëpër komuna me raportit auditorit gjeneral, edhe na ka nimu shumë, edhe i nimojmë komunave raportit auditorit për me i pruqët mbikëqyrjen financiare, edhe transparencën financiare, që kështë edhe me ngrit besimin e populli shikuesit në RTK. Tash pse, apo e shpikon veç pse auditori gjeneral nuk e auditon, nuk është i thirrur me auditurë. Pyetje shumë e mirë. Në RTK, auditori gjeneral ka auditu vetëm një herë, në vitin 2015. E ka auditu performancën. Gjithmonë kanë angazhu kompani private, dhe ose ashtu kompanit i kanë bërë përzgjedhjen vetë dhe ato raporte tijet. E çka ka ndodhur mas 2015? Në 2015, unë du me përmen, për shkak se kam qenë pak i përshim, unë marrë vesh që auditori gjeneral ka ardhë, edhe du me taku. Edhe interesona atë teprorin me taku për shkak se kisha informata, edhe dësha mi ofru ati, mi thonë zotni këshyrin që to drejtime për shkak se që tu ka paregullësi, që tu ka shkeli. Njerë hezitoja me më taku, dash me thira atje në qendër edhe e prita në zyret sindikatës, auditorin. Erdha i me bashkëpunëtorën e vetë. Unë pyetjen e parë, ja bështu, thash, nuk e njëfsh as, nuk më njëfsh, thash, a i kinë punë krejt. Po këshyra, i thamë, pse, thash, qka është kjo relevante, po thash, ta bojnë një ofertë këta. Thash, s'leja, i thash, si qanë, thash, qysh po provokan e ziqka, nej se u kry kjo punë, ja thash, unë krejt ato që kisha, ja morë dhe e-mailën e, ja qova me e-mailë. Në atë kohë, ku vendi e kishtë autorizu auditorin, pa të ndodhë bajgi dhe në gjari dhe ku vendi ta shprit kënë bas raportit auditorit me vendos rreth bordit, atë shkarkot, atë mos shkarkot. E pam një fa raporti bajgi zbet, kur kalun disa muj, u harru kjo punë, kur peshat auditorin në RTK, qka po lyp të? Një kolegi, tha kjo kolegi i ri, që është be kolegi i ri, që kjo do më thonë që më tha, mos më provokat, mos lejë, tha familjar me shti, e kështin shti auditorin punë. Edhe aja auditor sot është shef i njësisë auditimin në RTK, auditimit në brendshëm. Sot e kam kolegë. Cilin vit ka ndodhë kjo? Kjo ka ndodhë në fund 2015, parafërsisht nëse s'gaboj. Kjo është hera... A i kem pas pritjet... Hera e parë që është auditu RTK-ja pre auditorit. Hera e fundit që është auditu? Tash në fund të vitit 2019, auditori gjeneral nisë auditimin RTK. Mirë shumë. Edhe bëjkis gjatë kjo, dikon një vjetë e ma tepra, nuk e di sa. Edhe, ndërko, unë pesho kish njësë RTK-ja, se këta po më thojnë ti po përzijesh në qashtje editoriale, po në bën presion, ti dush me na përkra. Po duhet me thonë të vërtetën, ku qilloj bashkë në qatë kohë, kur auditori pa auditon, këta nisë një farë hullumtimi me umarë, dhe me thonë, me performancë të zyrës të auditorit. Unë e logarita pak një farë presioni, thash, lene për leta krynë kjo punën, tani mirën me këto. Dhe më thonë, një kësisht, shkështim paralelisht, tu marë me performancën e auditorit, auditori mërke me performancën e RTK-së. A ka do në raporti i auditorit? Unë reagoj publikisht djetë edhe lipi me taku auditorin për me marë informata, thash, që është ka ndodhë. Dhe më thonë, e parë si edhe aj, ishte i shqetësum, dhe më thonë, rrëth që ti, edhe pse tha unë punën tem, tha e kry, tha, unë tha i di punët e mija. E tash, a jetu thonë që një farë mënyre RTK-ja e ka auditu auditorin, derisa auditori ka qenë të auditu. Edhe auditori vetë thët, publikisht me një intervistë, me një portal atje, që është ka pengohet, përshka kësi kuj ka qenë interesu me auditu edhe pasyrat financiare, përveç performancës, të thonë që këtas po bashkëpunojnë, po pengojnë, edhe nuk thejnë përgjigje, në më zonë pyetje që këta auditori bën atje.
edhe çuditërisht gati u bënë në 2 vjetë edhe nuk ka kur gjë raport. Kjo është skandaloze, beso, qysh guxon një institucion me pengu auditimin. Edhe kjo është një arsye që kuvendi këtu duhet me ndërhy, kuvendi është përgjes, qysh ti si bord, si menaxhment nuk e lejon auditimin. Edhe ti vazhdo me punu. Po do me thonë ka ndodhur do gjana që seriozisht habitësh qysh nuk ka llogaridhanie. E këta ashtu e pa, mos je përgjithësi, shkopi skandalin skandal, shpërble kuvendi, bordin, me dhe ka një mandat, bordi shpërble menaxhmentin, me ka një mandat, edhe jemi në situatën ku jemi. Mirë, për fund jeton, rekomandimet e tuja në qëtë situatë, që shoqë tashë të këja, qka e pështon? A mundet me pështu një ndrimi ligjit, a qka? Unë mendoj që ligji ka qenë ajo korniza bazike në të cilën, sikur ta kishin bërë një ligj ashtu siç duhet, dhe i cili akoma ka kohë dhe mund të bëhet ashtu siç duhet, besoj që gradualisht mund të dalim nga kjo situatë. Janë 2 aspekte shumë e rëndësishme, është aspekti që e përmenda më herët, aspekti financiar, që do duhet të gjenë një formulë e cila e lidh prapë përsëri mediumin publik me publikon, sepse kemi një shkputje goxhat e madhe në këtë aspekt, dhe është ajo që bordi duhet të jetë më vigjilent, më i guximshëm dhe të kërkojë më shumë transparencë dhe llogaridhënie nga menaxhmenti. Bordi është shumë e rëndësishëm edhe në aspektin se mediumi publik po flasim për një treg medial i cili është në zhvillim e sipër jashtëzakonshëm, dhe nuk duhet të kënaqemi vetëm me mbijetesën e një mediumi publik, por ky medium publik duhet të jetë edhe shembull i ngritjes së kapaciteteve i gazettarisë të mirë fillt edhe për mediat të tjera, duke marrë parasysh kapacitetet financiare që ka, sa për krahasim ndoshta për shikuesit në bazë të studimeve, tregu i reklamave në Kosovë është afërsisht rreth 15 milion euro. Sa për krahasim, vetëm mediumi publik ka buxhetin pra rreth 12 deri në 13 milion euro, dhe përderisa 15 milion euro të tjera të gjithë media të tjera duhet të luftojnë për të siguruar mbijetesë financiare, transmetuesi publik i ka të gatshme këto, dhe me gjithë këtë buxhet financiar që e ka ngecë në shumë aspekte, ka ngecë që të jetë një model i gazettarisë së mirëfillt, ka ngecur në aspektin e digitalizimit që është tepër më rëndësi për vendin tonë dhe për zhvillimin e mediave në përgjithësi, dhe për këtë është kuvendi i cili duhet të kërkojë llogari nga bordi, sepse bordi është ajo ura lidhëse mes kuvendit dhe televizionit publik, dhe jemi duke folur sidomos për një kohë ku me të vërtet anëtarët e bordit nuk duhet të jetë vetëm figura të lidhura qoftë me parti politike, por duhet të jenë profesionistë të fushës. Dhe në këtë aspekt unë kisha sugjeruar që kuvendit i kërkojë ndihmën e ambasadës britanike me të cilën kanë nënshkruar memorandum mirëkuptimit që t'i ndihmojnë në përzgjedhjen e anëtarëve të bordit të ardhshëm të televizionit publik. Mendojnë që edhe bordi duhet mu zgjedh përmes rekrutimit të anglezëve? Absolutisht. Në memorandumin e mirëkuptimit ndonë se nuk është përmendur në 12 pozitat të cilat janë dakorduar tani për tani, por ky bashkëpunim do të vazhdoj dhe në 3 vitet të ardhshme rreth 100 pozita do të ndihmohen sa i përket rekrutimit nga britanezët. Unë konsideroj se është tepër më rëndësi që bordi të jetë, ose zgjedhja e anëtarëve të bordit të jetë me përfshirjen e britanikëve, sepse ata do të siguronin një kualitet shumë të mirë të profesionistëve. Mirë, për fund, Fadil, 2 sene që du me i përmen, jetoni po folë për transparencë, monitorim, ishtë ndosh angles, ishtë ndosh për shembull GAP-i e bën, po në fund ditës, ata që po e përcjellin në baza ditore jeni ju. Na publiku tu t'i këshyrë ty statuset po kuptojmë për disa gjana që nuk po dihen, edhe aty ma shokante mu ka duk shpenzimet për obiven, apo e spjegon çka janë qëto, sa janë shpenzu për kerin e reportazhit. Qëto e ki ngritë, që kjo është njëna për shpenzime ma të fundit, edhe një sitim për strategji e zhvillim e ki përmen, veç shkurtimisht për çdo dyja sa hargjojnë. Unë du para teknikës, dhe më thonë me e folë edhe RTK e ka obligim ligjor, dhe më thonë dikun 15 dhe 20% dhe më thonë të produkteve të jashtme me i vas pjesë të programit, kjo është obligim ligjor. Dhe më thonë, kur është para pa kjo me ligj, ka qenë dhe më thonë ideja që
programi RTK-së do të pasunohet të rritet vlera. Është qetësuese thash se në kuadër të përmbushjes së këtij obligimi ligjor, thash kemi programe që përveç çmimit marrëmendjes, do të thonë janë të pavlefshëm, janë pa vlerë. A bën mi Për shembull e kom përmend shumë herë milionerin, tash jemi në gjyq me ta, ai pretendon edhe te 2 milionerë, më thonë me i marr prej neve. A bën shumë shpejt njëjti person thotë jemi në super fund të sfida, emisionit? përmend super sfidën, një emision me jastak që rrejon atje. Do të thonë ka çast shumë produkte të cilat e kanë provuar të kanë situatën. Po asnjëra prej këtyre nuk transmetohen mua, po? Po tash nuk transmetohen, po. Nështë ki pas efekt me kritikat e tuja? Po nuk e di, po. E tash te obevani, tash do të thonë është keri reportazhit. Jo serioze, thash një transmetues publik. Me marrë me shirat teknik. Obevani është elementar, ti e ki obevanin, apo? E kemi kjerin e reportazhit. Kjerin e reportazhit që i thuhet obevan. Kështu që, do thonë për transmetime mobile, shtu për me kuptu publiku. E nas jemi televizion, na e kem pas, thash. A jetu thonë që mirët me qira, kjerit e reportazhit? Është marrë, thash, një 40 vjetë më tepër, do thonë që RTK ka pagu 100.000 euro qira. Jo veç për këtë reportazhi, po edhe për një kran që e kanë do kompani dasmave. Kem pagu qira. Kjo është merë, na duhet me i pas pajisjet tona. Na duhet me i ofru pajisjet tona me qira. E më falë, ku shumë pronari që ati kerit reportazhës dhe që ati krani? Pa i tash ti me emë, ati ata qesin sa dush pronar, pa tu duhet me hetu pak ma fell, me këshyr kush që ndron prapa tynve. Pse të më thonë ka interes me i majt, me qira. Bërë me të pyt, a i keni qumë prokurori këto raste? Po thëmë, nuk ka gjë atje dhe këta du me thonë. Sindikata e Pavarur RTK-së, në kohë reale, jo, mas 3-4 vjetë, krejt problemet i ka ngrit, i ka faktu, po nuk ka pas kush me vepru të na. Mirë, s'ki shumë prokurori, e në krime ekonomike, edhe gjithë të i bo publike, kam qenë edhe dëshmitar në krime ekonomike, për shumë gjana, po nuk është vepru. A ka pas bilet tender publik kur jënë marrë me qira qëto veglat, cilat jënë hargju pare të ndoja? Me siguri ka pas, Po tu që ka pas. Po më thash pse duhet na me marrë me qirat teknik. Televizioni duhet teknikën me pas, është elementare. A i ka kuptuar, me ato pare na 3-4 e shumë le teknikën. Kështu që edhe këtu duhet me uhetu pak ma fell me pa. Pse ku është interesi, ku që është interesi? Edhe për fund, jetoni përmeni që është mrapa, RTK-ja është mrapa në shumë gjana, është mrapa në digitalizim, po ti ke shkrujt që egziston një siti për strategji dhe zhvillim. Qaj një sit për strategji dhe zhvillim? Qka bën? Aty është shqetësuese për shkak se shumë ish drejtar, shumë ish udhëhes RTK-së, cilët janë pagu me paga që ka para pa ligjin, në drejtorat i kanë pagat e mira, edhe në fund, kur ju ka skadu mandati, ata kanë shku i kanë sistemu në qatë njësi, që ati është një njësi strategji zhvillim qute, e cila ka kostë të madhe. Po logikë se ata kanë përvoj, kanë qenë drejtora, kanë përvoj në dheqe, po qka kanë... Qfar përvoj ekipi, qka prodhojnë ata? Aty gazetari s'ka që lyp, aty duhet ekspert asaj fushë, thash, ata duhet me bo planifikime, afat shkute, afat gjata, A bojnë, as bojnë? Nuk e di unë që i bojnë, nuk unë pa unë, nuk e di, nuk unë që i ka, diqka, po ajo njësi kushtën shumë RTK-së. Shtifra 100.000 euro i kushtën me marë. Sa veta e në aty? Kështu që nëse ata njerëz, unë pra po thëmë, ata njerëz duhet me i shti ku punojnë, ku kontribojnë, jo me i mledhe aty dhe me thonë rreni, është gabim. Dhe pra po shkesh menaxhim këtu. Se ata, me gjitha ata jenë profesionist një fushet saktume. Mere, angazhoje, aty ku mund me dhonë kontributin e vetë. Fadil Hoxha, JetonMehmeti, faleminderit. Ishte ky debati për RTK-n, e tash ta ndjekim intervistën me Ulrika Richardsonin, koordinatoren e agjencive të Organizatës së Kombeve të Bashkuara në Kosovë. Miss Ulrika Richardson, welcome to our show. Thank you very much. Because there's a lot of competition in the world right now for the vaccine, I wonder if you can tell us, looking at the map of the world, since you coordinate UN agencies here, when is Kosovo likely to get the vaccine, and what does Kosovo need to do to get the COVAX vaccine? Yes, so it's a really good question, and I'm happy that we will talk about this, because globally, and if you allow, I'll say a few words about the global situation around the vaccine against COVID. So globally, as we've all followed in the news, there is a lot of research going on, a lot of different vaccines soon to be available on the market.
And there has been this UN-backed coalition, the COVAX, which is this coalition for the vaccine. And there is currently, there will be, of course, a large number of doses available through this facility. And the facility is currently primarily, actually, the EU member states together form the largest donor to the COVAX facility. But the one single largest donor is actually UK. But apart from that, there is a lot of demand, and our main concern now as the United Nations is that we have to make sure that the vaccine reaches all countries, that there is no such thing as any sort of distinction between those that are, let's say, richer and those that are poorer. And we see some concern that some countries are buying buying large numbers of vaccines, and it is our hope that if they buy larger numbers than what their actually population will need, that some of that goes to poorer countries later on. But there is no such situation because there is not enough vaccine in the world. So of course the richest are worried, let's get to the bottom of this problem, that the richest are gonna get it before any poorer countries. Today I read an article that says that there is a risk, a high risk of failure of this COVAX program, mainly because for poorer countries, mainly because rich countries have already started vaccinating and they will do their utmost to get the most vaccines. Yeah. The general agreement now is that every country will get part of that, of vaccines from the COVAX facility. When will every country? Well, this is for everyone. It's a question mark because there are not enough vaccines on the market, as you rightly said. For Kosovo, there is already, Kosovo has done its application. So it's done what it had to do by the deadline, which was just a few days ago. Okay. And it was well received by the COVAX facility. Have you seen that application? I've seen the application and I've seen the It's answer. all properly done? According to what I understand, it is properly done. There is a national task force, and in this task force, we also have representatives from WHO, from UNICEF, and from the World Bank. And there is also now, they're working on the national deployment plan, which is a requirement for actually as a next step in this process. When you say Kosovo has done its application, did you also see that Kosovo has put down the money to buy this vaccine for its population? This is the second step, is the financial commitment. That needs to follow in January. The good news for Kosovo is that there is a partnership called Gavi, which is the Global Alliance for Vaccines. And Kosovo has been promised, now it all depends on the availability of vaccine, etc., but to receive doses representing 20% of its population. You've seen it also in some tweets. It's about 300,000, a little bit more. So 300,000 plus doses will be made available to Kosovo, and that will be free of charge. When? The big question when, no one really knows, because there is not, as we said, in this COVAX facility, we know that we will need, I don't have the exact number, do we need, for example, 2 billion doses around the world? There is not enough financing for all of that, right? I still want to just face you with this revelation that there is a high risk that the failure of this COVAX action you have taken as UN will leave people without access to vaccines until 2024 in poor countries of the world. So this is why it's so important that we continue to advocate. This is not a UN facility, it's a UN-backed facility, right? But we need to really continue to advocate very strongly, and you will have heard the Secretary General today. He had a press conference in Germany, and he made a press conference, he made it very strongly that we will not beat COVID by having something what he calls the vaccine nationalism.
we will only be able to come out of this if we have international cooperation. And that means solidarity. So we hope that in the end, countries which will have a surplus of its vaccine will actually give that to poor countries. But are we relying only on the surplus? No, absolutely not. We are, as I said, there is every let's say government is making its application, right? And there will be some 190 applications in the world. There are currently, we know that there is a bit more than 85 that have done already their applications. Kosovo is one of them. So this means that there is a very important process happening right now, and it's important that we keep the eye on the objective, which is that everyone, and we have to remember, the COVID is not supposed to be a mandatory vaccination for everyone. You have to start in phases. So you start first with those that absolutely need it, meaning health workers, so that we can make sure that our health system continues to function. So that's priority, that's health workers. Right? Secondarily, elderly? Elderly people over 65, and then those, of course, with some type of medical problems? Yes, like, whatever. Okay, but can we go back to, is Kosovo, because we want to evaluate, is Kosovo doing the maximum? And our viewers want to hear from a secondary source whether Kosovo is doing the maximum. I'm interested on the 20, you said that 20% will be of this vaccine will be given free. Kosovo has been promised, but I'm interested in the budget Kosovo authorities have put towards not free vaccines, but actually bought vaccines. So there is I can't tell you, because that process is only gonna, the government is working hard on this, and it's making a plaidoyer with other governments, with donor governments, friends of Kosovo, and also using perhaps some of the loans that will be provided to Kosovo through some of the IFIs, the international financing institutions, to see if there is anywhere that we can see these big loans that will be provided, if some of that can be redirected to either purchase of the vaccines or to purchase some of the equipment, because we have to also remember here that this is an extremely complex situation, because not all the vaccines will be the same, right? Some of them will have to require very, let's say, important degrees of cold, meaning being stored in very, extreme cold. And do we have those facilities? In fact, Kosovo has, from what I understood, that there are some of those already available here, and whatever is not available will be purchased. So that is... Storage will be purchased. No, also the cold chain. In fact, UNICEF is supporting the whole setting up of the entire cold chain process, right? Because some will require refrigeration, some a little bit more. So we don't know yet, because there will be, in fact, these days, there will be new vaccines also approved globally, right? Because this is, as you can imagine, there's an intense race towards the vaccines. So we are really hopeful, but we have to continue, and I share your concern in the sense that we have to continue to make this advocacy and the request that this vaccine has to be a global good. It has to be available. It has to be a people's vaccine. But in a crisis like these, where economics of every country in the world have suffered, I mean, you seem a bit, your words seem a bit theoretical and idealistic. When countries are desperate, their people are dying, they take the taxes of their people. Why would they care about the developing world when their people are dying? Because if you've seen also, if we take Kosovo an example, the solidarity that that Friends of Kosovo and the donor community has shown Kosovo has been very important throughout this process. Tell us about that. How much was that? I don't have the final number, but it's certainly several hundreds of millions of euros in loans. You may not have all the numbers, but at least what did the organizations you coordinate give? And what money has passed through your coordination that you have seen with your eyes, and what has been the effect of that money in real life? Yeah, so what we have, a plan which is, I can say that in terms of our socioeconomic and health response, that has been money, like new money. I'm not talking about redirected funding, because as you can imagine, you have a set of plans
at the beginning of 2020, we had to change those plans when March arrived and we saw that COVID was invading our Kosovo and the rest of the world. So I can say that the value most likely around 30 million that have come through us. And that's not counting on the core budget of our agencies, meaning what they get in any way for paying for the presence and so on and so forth. So it was 30 million only for COVID? Only for COVID, yes. Yeah. So, and that's fairly important. And that's fairly important if you consider the population of Kosovo. And we are certainly not the biggest. In addition to that, there were, World Bank loans. There were loans from the very important contributions from EU in terms of loans, in terms of budget support. So I would say, if I look at Kosovo, I would be quite positive and optimistic around international cooperation and solidarity. But I agree with you. It is an issue. And that's why I mention it all the time. Okay. And I our see Secretary that General as well. From the point of a willingness of organizations to help Kosovo, honestly, we've never lacked donor funding. We probably are a pretty spoiled small country compared to many others in the developing world since the end of the war. Why I say this, but the problem is that we are not seeing, compared to how many friends and money we have, when we do our investigations on the field, when we put our cameras to look at how the conditions are in ground zero, where in clinics where COVID patients go, we don't see any of this money. We find lack of soap in the infectious clinic in March when we send our cameras. We found no reception there, no guards. We found family members bringing medicine in regular basis, even basic medicine to patients. Family members being asked to take care of their loved ones, family members that were COVID negative. We aired this investigation. What do you say to people who hear you and your enthusiasm and all the money you tell us you gave us, but they don't see it in real life? Well, I think what you're doing in terms of being a watchdog, this is the role of civil society. It is the role of media to basically hold governments and others to account, right? So they say something, you go and you validate. I think that is your job, and I think with that is really good because you can pinpoint, you can highlight and put really the torch on things that are not working well. So that is great. The money that came through us, what we did with this money is basically procure ventilators, respirators, PPEs, meaning masks, meaning gloves, meaning the disinfectant. We did not pay for guards in the hospitals or soaps for the hospital, right? But a lot of the hardware were actually procured through this money, right? So that's one of the things. But what you just mentioned and the fact that there are these, that there are things that are not working as they should in hospitals. In fact, it is really good that you highlight that. And I think it gives also governments a moment, okay, well, maybe we need to double our efforts here. Maybe we need to be clearer. Maybe something, because there are a lot of protocols that you need to have in place. We know that things are not working smoothly. But I know you don't run a World Health Organization, but I'm interested to know whether World Health Organization has seen these deficiencies and is monitoring how the health service is being given to the people. I understand they are monitoring the protocols of, we've had their representative on the show from the beginning of this pandemic in terms of testing, but is WHO monitoring the delivery to the patients in the end as a service? Well, but this is the responsibility of the authorities. The authorities don't monitor themselves, for sure. No, but they have no interest. No, but then you of course, they have an interest to see that things are working, and you are monitoring. This is also, I think, it's a really important role that you're playing, and I think with WHO, we've been really busy to help government and the Ministry of Health and IPH, the Institute of Public Health, to put in place the protocols, make sure that the norms are there. Then how do you operationalize all of this?
I think that's a responsibility of the hospital management, is the responsibility of government ultimately. And to wrap up on the COVID side of things, what are the good lessons that we could learn from the region and the world in how COVID is being mentioned, and also what are the plans or the trends you see as the best in economic recovery from COVID? Yeah, so we are seeing so many mixed responses in the world. We are seeing, so I think it's very, and we've been trying to look at, what is a good model that we can advocate for and replicate and so on. But we see that every response to COVID and every government response has to be so contextualized, because as you can imagine, it depends a lot on the culture, on what is your demographic profile, what is the level of the quality of your healthcare to start with. What are some, for example, situations around health insurance, right? And people's trust in the healthcare, right? So all of those things are of course, they will impact your response. But I think some of the things that we saw and that we were adamant about was testing, tracing of cases, of contacts tracing, and then isolating, right? So I think those were the three key messages we had. Then we had all those measures in terms of keeping distance, wearing a mask, and washing your hands. Are you impressed with how Kosovo did tracing, testing, isolating? I think that it could have been done better, and Kosovo is certainly not unique to that. And you just we don't need to look very far, but we can look to very advanced economies in Europe, and we see how it faltered, right? So did anybody do good? And it's difficult because we are not at the end of it, So it is difficult now to assess, We of course we have to always assess and go on, right? But you can't sort of take a pause and step back and say, okay, in the end, how was this managed, right? Because at the end, you have to request accountability. So at the end, I believe somewhere next year, at the end of next year, many countries will actually go through a process where you have commissions established to actually review the response of COVID, because ultimately all governments are responsible to their electorates, to their people. Finally, before this crisis happened, UNDP was advancing on fighting poverty. You will have an even bigger poverty in the world after this crisis. How is the UN, its agencies, and especially UNDP, going to change its prism on development next year? Looking forward to next year. So when we look at and your question on the economic recovery, this is a very important question, and you're absolutely right. What we've seen globally is that poverty for the first time in 20 years is rising. Is rising. We've had a slight decrease for 20 years, and now it's rising for the first time. Is there any evaluation how much is it rising? I can't remember. I can't remember. And it depends also what type of poverty you talk about. It's extreme, etc., etc. But so we've seen that. We've seen also how unequal access people have to social services, right? And we've seen how that inequality has had, we've seen it clearly through COVID. So I think COVID has taught us very, very important lessons. In Kosovo, we have this socioeconomic response plan, which we have presented to the government, to our partners, and it is impacting the economic recovery, because the economic recovery will have to look at those weaknesses that we saw during COVID, inequalities, people who did not have access to social protection, and how weak the education system was. And we also know that the health system really started at not a very strong sort of level here. So it is important, as we look at recovery, that you have to look at all these aspects, not only
the economic recovery. It also has to be, we have to look at the socioeconomic dynamics, social dynamics, about groups that are perhaps marginalized, that are being left behind as we think of as you tell me this, I remember so many people in Kalzo who are coming to us and just presenting bills how much this disease is costing their families. Yeah. Each one with COVID in Kosovo has not only had to suffer COVID, but had to suffer the amount of money they have to spend on basic things such as oxygen, even oxygen. What do you tell to those people? Like, have you, let's start with this specific question of oxygen. Have you had any requests from Kosovo authorities to bring more oxygen that people are paying we for? have brought more oxygen, and right now we are discussing also, because there was now they want to produce oxygen in Kosovo, because it should be possible. It's not a very complicated. I'm not an expert on this. I know. But we've been told for a while, for a month, that they're trying to produce oxygen, and we don't see it yet. Yeah. But we've been asked, and we've been providing oxygen containers and also new oxygen, and I know that they were also importing from some of the neighboring countries. Yes, I think oxygen is a huge gap, and for me, it shows also how we need to, it's clear that we didn't prioritize healthcare sufficiently in the past. And I think that's something at least that is... But do you think people should pay for oxygen? No. For their own oxygen? In Kosovo, the fact that there is no public health insurance, of course, is it's very complicated, right? Because that situation you wouldn't have if you would have a public health insurance in place, right? So no, and I don't think it sounds very correct. But on the is there money, if the government asked you to pay for oxygen, what would donors say? Right now, I think there is also an interest from donors to see, as you were saying, that, okay, but we paid for that, let's say, a few months ago. What is happening, right? So we have an ongoing dialogue between the donors and the government. So let's end with that. How are you making sure that your money is going to the right place? I'm very interested in the mechanism that you oversight in making sure all this money that has come in the name of pandemic is not being abused, knowing the history of corruption in Kosovo. Yeah, I think that is a very good question. It is a good question both for us, and we try our best to see that what we give is actually being provided and is being transported. Sometimes we see mistakes, we rectify them, right? So also Kosovo is not big. If you try to look close, you may find where it goes. But we are not, you need to have, I think it's a really good question, and I think it gives us also good entry points into how do we work with that, right? Because we often you have an agreement with your institution that you work with, and you provide certain set of equipment. Are you auditing that money that is going to We haven't audited yet, but we will. Every agency is Will Auditor General do it? Will your auditors do it? We normally do independent audit procurement processes, and there will be, we don't use the national audit process, but any auditor that will meet the requirements will do our audits. And those are independent audits, and there will be audits. And to end on a positive note, what has impressed you the most about Kosovo in this crisis before we reach the new year, and what do you want Kosovars to look forward to in the new year? Yeah, I think that there is certain, I was very impressed by the certain calmness in a way. I mean, people didn't get hysteric. There is no hysteria, and I think that was very good. People took it seriously. There is this is a danger, but there wasn't this sort of like, the society didn't freeze. It's not like you became, paralyzed by this. So the society continued. I mean, I think that, and sometimes I must say, I use a mask when I go out and all the time, even inside, not here because we hold the distance. But sometimes I hear also sort of comments from young people that, why am I wearing a mask? And sometimes I want to turn and say, listen, I don't know if I have it. You don't know if you have it. So I think that I just wish that people would realize that
there has to be a little bit more patience, and that we need to wear a mask at least for another, few months until the vaccine will be fully here in Kosovo, which is going to take time. So my message to people going into these holidays, don't do big gatherings. If you feel the slightest ill, take the responsibility and self-isolate. Right? Do you know anyone that is sick? Make sure that you send the information that anyone who is close needs to also then isolate and then test. Be serious about this, because if we look at the healthcare system, your health professionals are extremely tired. They've been working tirelessly. And and also health systems it's weak here. It is. We have to face it, right? And you can't start to strengthen health systems in the middle of a crisis. So we need to do the best with what we have. And people's cooperation here is absolutely essential, because it saves lives. And I say maybe this is the closest we get to be heroes in our own lives, is to save someone else's life by wearing a mask. It's a simple measure. So that would be my message. And no New Year's parties and stuff. You can still be with one or two loved ones. I know it is contrary to our human nature and to the culture here. You want to hug and be together and many people around the table and so on. This end of the year would just not be the same. But, we can still have a little bit of nice time, but small groups of people. Ms. Richardson, thank you for the interview. Thank you. Kjo ishte çka kemi përgatitur për ju sonte. Vazhdoni me raportu në kallxo.com dhe deri në emisionin e ardhshëm, mirëmbëjtje.